O Sali, të kanë rënë këto rublat. Sali, ke harruar rublat tu. Hajde me rublat. E para, kemi pritur gjithë të ditë, Sali, që të marrish fjalën këtu, edhe të thuash dy fjalë për sulmin kibernetik. Sot ishte, në fakt, mundësia, sepse po kalojmë një marveshje të aderimit Shqipëris në një konvent për krimin kibernetik. Nuk e thënë asë një fjalë, nga dita e parë e derim sot. Asë një fjalë. Dhe, natyrshëm, Partia Demokratike Zyrtare ka bërë disa deklarime këtu, dhe do ishte e udhës që ish presidenti, si ish komandanti i forcave të armatosura, ish kryeministri, të bënde qoftë dhe një deklaratë vetëm. E dënoj sulmin kibernetik të Iranit, të Republikës Islamike të Iranit. Sepse e vërteta është që sot Irani Sali është aliat me mikun tënd, Vladimirovic Putin. Mbi ty, Sali, në ditën vim, do të bëjmë publike fakte se si lidhesh ti, personalisht. Nuk është as pak e rastishme që vota jote, Sali, në vitin 2011, në 25 janar 2011, është dhënë pro një rezolute të sponsorizuar nga Vladimirovic Putin. Nuk është rastishme. Sali t'i e informuar me kohë për atë rezolutë, që nga vitit 2008, në fakt. Dhe të shtërhequr vëmendja nga aliatët më të rëndësishëm të Shqipërisë, që po planifikohet një balt e madhe kundër Shqipërisë, kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe ti nuk e reaguar asgjë. Asnjë veprim nga kryeministria, nga ministria jashme, dhe natyrshëm edhe nga kryetari delegacionit të Shqipërisë atje. Madje, me porosinë tënde, kryetari delegacionit të Shqipërisë ka votuar pro një rezolute që i ka bërë dëmin më të madh Shqipërisë në 30 vitet e fundit. I ka bërë shqiptarët në sytë e europianëve vrasës dhe trafikant organesh njerëzore. I ka bërë ti, Sali, dhe ti ke hyrë në llogarit e Kremlinit. Ti ke hyrë në listë pagesat e Kremlinit. Ditët vim, mos u habisni, do të dalin faktet e kësaj listë pagese që kulmoi me përdorimin e firmës Lulit, por me porosinë e Saliut në vitin 2017 për të ashtu quajtura $600,000. I ndani ju ke emisioni përputhen kush e ka fajin, por ajo që po më flasë tu, është mbi bazën e disa dokumentave të cilat Saliu i di shumë mirë, dhe Saliu e di që i kemi ne.